Pak ditë më parë, Banka e Shqipërisë uli normën bazë të interesit me 0.25% duke zbritur atë në minimumin e ri historik 2.75%. Guvernatori Ardian Fullani tha se kjo është një përpjekje e mëtejshme për të nxitur kërkesën dhe për të kthyer inflacionin në intervalin e objektivit të Bankës së Shqipërisë. Sipas tij, një ndër arsyet e këtij vendimi është efekti më ulët se pritshmëritë në inflacion i paketës fiskale 2014. Guvernatori Fullani tha se kërkesa e brendshme në ekonomi vazhdon të jetë e dobët, pavarësisht përpjekjeve për nxitje përmes stimujve monetar. Ndërkohë, asulja e interesave në tremujorin e fundit të vitit 2013 nuk e ka përmirësuar shumë kërkesën për kredi. Në përfundim të sondazhit të kësaj jave në faqen e internetit të Radio Televizionit Skan, rreth 53% e pjesëmarrësve mendojnë se kjo ulje e normës bazë pak mund të shërbejë realisht nxitjes së ekonomisë. Shumë ekspertë janë shprehur se më shumë nga ky vendim do të përfitojë qeveria që do të marrë UA me kosto më të lirë në tregun e brendshëm. Që nga shtatori i vitit 2011, kur nisi cikli i 10 uljeve radhazi të normës bazë, kredia për ekonominë është rritur gjithsej vetëm me 3%. Përfituesi kryesor nga politika monetare lehtësuese deri tani ka qenë qeveria, që po paguan interesa më të ulta historike për borxhin e brendshëm në lekë. Fal gjendës së mirë të likuiditetit të bankave, ulja e normës bazë është transmetuar mirë edhe në uljen e interesit të depozitave, ndërsa reflektimi në interesat e kredive është më i kufizuar. Kjo ka ndihmuar sistemin bankar të rrisë marzhet e ndërmjetësimit dhe të ruajë rezultat financiar pozitiv. Ndërkohë, ulja e normës bazë si dhe nisja e pagesave të prapambetura për biznesin pritet të japin një ndikim pozitiv, ndonse duhet të parë se sa do të jetë efekti real në ekonomi.